Jusuf Buxhovi lindi në Pej me 4 gusht 1946. Fëmijërin e kaloi në Gjakov, ku kreu shkollimin e mesëm. Në vitin 1964, në Universitetin e Kosovës në Prishtinë, filloi studimet në degën gjuhë dhe letërsi, të cilat i kreu në vitin 1968. Në vitin 1977, regjistroi studimet postdiplomatike në degën e historisë në Universitetin e Prishtinës, të cilat i krehu në vitin 1979 dhe magjistroi në temën Lidhja shqiptare e Prizrenit në dokumentet gjermane. Karrierën e gazetarit e filloi në gazetën Rilindja në vitin 1967. Fillimisht si gazetari kulturës e më vonë edhe redaktori saj. Nga viti 1976 deri në vitin 2000 ishte korespondent i përhershëm i kësaj gazete, i akredituar në Bonn të Gjermanisë. Jeton në Prishtinë si krijues i pavarur. Deri tash ka botuar këto vepra: Cirku, Pioni, Qaste, Dinozauri, Shënimet e Gjon Nikol Kazazit, Ura e Fshenjt, Pramvera e Zhveshur, Nata e Shekujve, Galeria e të Vdekurve, Libri të Mallkuarve, Prap Vdekja, pjesa parë, e dytë dhe e tretë, Qyteti Dënuar me Vdekje, Letrat për Kryeprincin, Jeta Lakuriqe, Kthesa Historike, Lufta Fundit e Bashkim Kosovës, Kosova 1, 2, 3.